Për her të parë që prej muajve të verës, paraja në qarkullim jashtë bankave në vend ka shënuar rënje. Banka e Shqipërisë raporton se nga 408 miliard lek në muaj shtator, volumi ka rënë në 405.5 miliard në fund të detorit, duke u paksuar me afërsisht 3 miliard lek në arkun kohort të 30 ditve. Por me më shumë se 5 miliard krasuar me gushtin, kur u shënuar vlera rekord prej 410.6 miliard lekësh. Nërka që volumi i parave në qakullim jashtë sistemit bankar ka qenë shumë i lartë për gjatë gjithë vitit. Në janartë këti viti ishte registruar e rekordi i më pashëm, kur totali i parave në qakullim kaloj nivelin e 402 milijard legve. Shifrat janë shumë të larta po t'i krasoj me vitet e më pashme. Në janarë në vitit 2022, totali i parave që qakullon të jashtë sistemit bankar ishte pak më shumë se 376 milijard legve thuaj se 25 miliard lek apo rrëth 320 milion euro më pak nga sa qarkullojnë aktualisht. Këtë reguas ka ardhur në rritje për gjatë gjithë vitit të shkuar për të kulmuar në fund të ti në bi 400 miliard lek. Ndërkohë që si fenomen u shprej me formën më të mpret gjatë periudës së pandemisë, Të dhëna historike të regojnë se në 2020 -në është shënuar rritja më e fort vjetore me 53 miliard lek ose plus 18%, që nga vitit 2002. Në fund të vitit 2020, jashtë sistemit bankar që akullonin 324 miliard lek, a fërsisht 2.8 miliard euro, si pas statistikave të publikuara nga Banka Shqipëris. Në raport me paran gjithse, jashtë sistemit bankar që në fund të djetëroj të vitit 2019, 23.6% e totalit. Paraja jashtë bankave ka pasur tendensë rritë se të vazhduashme, duke pasuruar edhe nivelin e lartë të informalitetit në ekonomin shqiptare.